Do të shkëputemi tutje për një tjetër moment ndërruar të lëshikues, të flasim për lulet, ju e dini që në këtë hapsirë kohore gjithmonë ditave të shtunë e flasim për lulet dhe kujdesin e tyre dhe në këtë stin të bukur e natyrshme, mëse njerëzore, i jashtëzakonshme është kujdesemi për lulet. Lavandën kemi zgjedhur sot që është një bimë e lehtë për të rritur dhe mirëmbajtur. Këtë lule të bukur ju nevojitet një vend i përshtatshëm dhe disa hapa të thjeshtë kopshtarie. E kemi përgatitur materialin, ua sjell më njëherë tani. Mirëmëngjesi të dashur miq. Po takohemi sërish bashk me kujdesin për lulet. Për sot kemi zgjedhur që të bëjmë prezantimin e një lloji mjaft interesant. Është fjala për llojin e lavandës. Lavandën tashmë shumica për jush e njeni, por ekzistojnë lloje të shumta të bimës lavandës. Por për momentin këtu e kemi të ekspozuar llojin e Lavander Stoheas. Është një bimë mjaft interesante e cila domethënë karakterizohet nga gjethet, të cilat pothuajse shumica e llojeve të lavandave i kanë të njëjta, por kjo pjesa e lulës ndryshon varësisht nga lloji. Ku në këtë rast është në këtë formë ku duket mjaft interesante. Ne sot, këtë lule do të ambjellim në një vazët, të cilin mund të vendosni kudo në ambjente të jashtme, por lavandën mund të ambjellni edhe në tokë, duke kryuar hapsira mjaft të veçanta, si kombinim me lule tjera, por gjithashtu mund edhe të bëni mbjelljen si një loj muri, sepse duket mjaft bukur si një shkurë dekorative. Për mbjellje si gjithmonë do të përdorim substratin, i cili përmban të gjitha materjet e nevojshme për zhvillimin e këtyre bimeve. Fillimisht edhe kemi hedhur një sasi, por po shohim se sa na duhet për në mënyrë që të jetë, domethënë, të vendoset mjaft mirë në vazën në të cilën do ta zhvendosim. Rrënzimin e ka mjaft të dendur. Ja, pra shikonim. Kjo do të thotë që kjo bim ka pasur nevojë që të zhvendoset në një vazë tjetër. E vendosim. Do të thonë kjo është e mjaftueshme për të arritur nivelin e duhur të bimës. Vazhdojmë shtojmë substratin aq sa nevojitet, duke e bërë shtypjen vazhdimisht. Kjo është një bimë e cila lulëzon kryesisht në fillim të pranverës dhe lulëzimin e saj e përfundon në fund të verës. Do të thonë ka një lulëzim mjaft shumt, do të thonë mjaft gjatë kohës së verës. Do të thonë ka një pamje shumë të bukur dhe kur kombinohet me lloje tjera jep një pamje shumë të mirë. Kujdesi i saj nuk është shumë i veçantë, vetëm duhet të bëhet ujitja, nëse është në vazo bëhet saherë që i thahet pjesa e sipërme e dhëut, kurse nëse është në tokë, gjithmonë duhet të bëhet ujitja pak më shpesh dhe gjithmonë duke u bazuar nga kushtet e, domethënë, ambientit ku ndodhemi. Preferon që të vendoset në hapësira ku ka dritë të diellit, domethënë është bimë që e don diellin, dhe dëshiron që të vendoset në ato hapësira në mënyrë që të ketë pothuajse tër ditën diell të mjaftueshëm. Besoj që kemi mbushur mjaftueshëm. Vetëm e shtypem. Dhe është gati. Pasi të përfundon lulëzimin, kryesisht do më thënë në fund të verës, është mirë që të bëhet krasitja e saj në mënyrë që vitin tjetër të ketë edhe më shumë lulëzim, edhe më shumë dendje të pjesës së gjetheve. Për sot pra e kishim lulën lavanda, një bim mjaft e bukur, një bim e cila përveç që pamjes e bukur që ka dhe qëllime të ndryshme mjekësore për të cilat përdoret, po ashtu edhe aromatike, dhe ne ju sugjerojmë që ta mbani në kopshtin tuaj. Kaq për këtë javë, shihemi prap javën tjetër. Mirëmbëjtje.